Chutet antiki antigones in dortuor nambret ipiron vitin ducenal de pes para Christit calaia palocastas de teatri romaki sofraticas i periudos adianit jam përfshir nga gërmime dhe kërkimet e arkeologëve dhe studentëve shqiptar dhe italian. Misionet rikthehen pas një viti ndërprerje për shkak të pandemisë, thot përzërin e Amerikës, arkeologu Melsi Labi. Me këtë ekspeditës i vjeshme ne kemi një plan shumë palësh për të arritur. Përveç se zbulimeve shkencore ku kërkojmë dhe besoj se do të gjejmë traktet e mureve të barakave të ndërtesave që kanë qenë brenda këtij kastrumi, po përpiqemi të gjejmë edhe rrugën komunikuese, rrugën hyrëse të kalas nga pjesa perëndimore e saj. Dhe vazhdimin dhe komunikimin midis të gjitha këtyre ndërtesave. Ndërsa arkeologu italian Riccardo Carmenati thotë: La missione di quest'anno è stata molto, molto importante perché ci ha permesso di confermare quelle che sono state le analisi. Misioni këtij viti është mjaft i rëndësishëm sepse do të na lejojë të konfirmojmë të dhënat e siguruara nga analizat me georadar dhe geomagnetike të kryera gjatë viteve të shkuara. Plotësimi i kërkimeve vijon ta bëjë Palokasën një itinerar gjithnjë më të vizitueshëm turistik, thot zoti Labi, që vlerëson dhe përmirësimin e njës rrugore që lidhë rrugën komutare me sitin arkeologjik. Synojmë që t'japim një zhvillim dhe vendosim në hartë këti siti arkeologjik, kjo për shkak se kërkojmë që kemi dhe një zhvillim ekonomik apo ekonomiko-kulturor sa më të sakt, gjë që e tregon dhe gatishmëria e autoriteteve lokale, autoritetit të prefekturës, të bashkisë, me ndihmën e tyre bashkë me bashkëpunimin qeveritar qendror dhe atë të Institutit të Arkeologjisë dhe Universitetit të Maqeratës, me mbarimin e rrugës hyrëse të fshatit të Palokasës, e cila ishte e shkatruar, për të thënë të drejtën, dhe është bërë një punë e mirë që ajo tashmë ka përfunduar. Në gërmimet arkeologjike krahas arkeologëve po marrin pjesë edhe studentë shqiptar dhe italian. Arkeologu Carmenati vlerëson bashkëpunimin mes Universitetit të Maqeratës në Itali dhe Universitetit të Tiranës dhe Universitetit të Gjirokastras. Allora, è molto importante formare sia gli studenti italiani che gli studenti albanesi. Është shumë i rëndësishëm formimi i arkeologëve të rinj, si studentëve shqiptar dhe italian, për të pasur një metodë të përbashkët pune në një gërmim të tillë të madh dhe të rëndësishëm, thot zoti Carmenati. Ndërsa Silvia Tibursi, studente në Universitetin e Maqeratës, thotë se ndihet mjaft mirë që është përfshirë në këtë mision arkeologjik. Sicuramente è interessante entrare a contatto con una cultura diversa, ma sigurisht është interesant kontakti me kultura të ndryshme, mbi të gjitha shkëmbimi me studentët shqiptar i përvojës në gërmime. Edhe kjo është një vlerë e shtuar e përvojëson këtu në Shqipëri, thot studentja Tibursi. Ndërsa Gelti Kotoni, studenti vitit të tretë në Universitetin e Tiranës, thotë se është hera e parë që merr pjesë në një gërmim arkeologjik. Pandemia ka vështirësuar jetën e studentëve, sidomos në misione të tilla, por akoma punohet në terren, thot studenti shqiptar. Ka vështirësuar deri diku sepse kemi shumë më shumë masa të rrepta dhe strikte, do të thënë duhet të bëjmë teste Covid dhe gjëra të tilla, por që akoma punohet. Ndërsa studentja italiane Maria Caponi thot se është e lumtur që merr pjesë në këtë gërmim që është i pari për të. E sono molto molto entusiasta di poter lavorare a Jam shumë entuziaste që do të mund të punoj me profesionistë nga universitetet dhe studentët shqiptar, thot studenti italiane. Ndërsa në qytetin antik të Antigones, kërkimet të vit krahas pjesëve të qytetit po synojnë të shkojnë tek identifikimi i teatrit të qytetit antik. Lugina e Drinos përfshin një sipërfaqe për rreth 400 km katror dhe vlerësohet si një nga mrekullitë arkeologjike të Shqipërisë. Në 10 rastitë të vizitueshme përfshihen 5 qytete të mëdhenj për kohën 15 kala dhe shumë fortifikime të periudhave të ndryshme historike. Lugina fare pranë qytetit të Gjirokastrës, pasuri botërore e UNESCO-s, po shërben gjithnjë më shumë si tërheqje për mira turistët vendas dhe të huaj. Për zërin Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kolla.